Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka firmosur një urdhër ekzekutiv për shpërbërjen e 7 agjencive federale, duke përfshirë Agjencinë Amerikane për Mediat Globale, e cila mbikëqyr zërin e Amerikës, dhe disa media të tjera të financuara nga qeveria amerikane. Sipas New York Times, presidenti ka kërkuar eliminimin e funksioneve që nuk janë të detyrueshme me ligj dhe reduktimin e stafit në minimum. Në kuadër të kësaj mase, USAGM ka ndërprer kontratat me Associated Press, Reuters dhe Agence France Presse, duke i ndaluar gazetarët të saj përdorimin e materialeve nga këto agjenci lajmesh. Kari Lake, e cila është emëruar nga Trump për të drejtuar zërin e Amerikës, e justifikoi këtë vendim si një mas kursimi prej $53 milion. Vendimi për të mbyllur disa nga këto agjenci dhe për të kufizuar burimet e informacionit ka ngritur shqetësime për ndikimin e administratës në mediat publike. Shumë kritikë e shohin këtë si një përpjekje për të kontrolluar narrativën mediatike dhe për të kufizuar raportimin e pavarur. Megjithatë, administrata e Trump e ka mbrojtur këtë lëvizje si një mas për uljen e shpenzimeve dhe rritjen e efikasitetit të qeverisë federale.